Andrea Cerma është një pensionist dursak për e 27 viteve. Ka punuar në uzinën mekanike bujësore të dursit, me profesionin të rritor, delin e dalin në pension. Por e asë njëherë nuk ka kërkuar të kaloj kohën më pas lulishteve me domina të avull në duar. Në prak të 80 viteve, a i paracitet mjath vital si njeri që kohën e kalon me pun kryu së artistike të Tavolinët artistike që i përdo në banese në vetë, me ka thekre të egrë, janë një krimteri e veçantë të tia, me qëndisma të vështira, sa që ka është me si përfaqit e tyre, duko si një të plot fantazi, po në përhapsiret e të cilës, lëviz lirëshën fladi artistik i pasioni shumë vjeqartë Andres. Se cilë e prej tavolinëve, i mërë ati rëth tre mui punët e pandrë prerë, a i silë në kujtes dhe se si e ka filluar këtartë, që e slavëroj që në rini. Pasionin e kam pas kur puno shetor të një tërë. Dhe më lindi, më lindi, ku unë ishe shkova për një vizit këtë dajët e minë në plajsh, ato në atë ko, fuqin qera gji. Qera gji, vishin të janës, kishin një dhomë, ose e liroshin një dhomë, për interes dhe vetë, personale, edhe aty kështë ardhë një nga tiranaj, një këmëshirë nga tiranaj, familjerisht ajo, për nëmë të ke kemë një gjeni, ke punimit artistike. Edhe kur nuk e gjeta aty, e këshë marru ato kohën në plajit, po këshë nga një pun të vogël, mu sa hynë që me taku ato, mu ngullën sytë ka jo dhe nuk i shputa sytë ma, mu fiksu në tru, mu fiksu edhe nuk gjeshe qëtësi dheri sa unë të jarrije të boje atë. Për punën e parë, Andrea kujton se si mori kash në afërsi të banesës në plazhin e vjetër të Durrësit dhe më të krijoi dhe objektin e parë me veshje artistike që i ra në dorë rastësisht, që rezultoi më i mirë se origjinali i kopjuar. Nga kjo fitoi besim dhe që atë ditë nuk u shkput më nga ky art punimi. Çova do kalamajt e Dajës ishte <të> ishte një ështu një kavalet ose një mullar, që ishte shi, gruri, më rrështë ishte shi, dhe shkonim lidhë një më gjeni kash nga kjo. Shkonim të gjenë, e saptu me, jo, po, unë kopjohëva të, ja morën në shpi, e kopjohëva të. Po punohën me aqë marak, me aqë pasion, që kur i dheshe atë e dhe i shifshe, pra e ime diminon, dhe minonë të dëshonë dhe sinatë me ditën, aqë kujdes të rëgova dhe me kasht të po thuj të saptuar të zjedh me kështu me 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 sektor. Kështu që bëra atë. Nga aty më së nai fillova pasionin mas e saj ta ta shtoj kët pasion. Më pas Andrea tregon se si u sa që arriti ti edhe dhe në treg për vlerat që realizonte me objektet e tija, duke zgjidhur edhe problemet ekonomike të familjes së tij në atë periudhë me shumë fëmijë. Në atë kohë, në tragjedinë që më kaluën, unë arreshë kështë përësirë dhe shqyqë. Ty unë, sa joja, bërëveshti, si mas fantasisë time, fillohet bëjt disa shpije kineze, që e zbukoroshe edhe me stika, i lakoshe dhe kështë përësirë dhe shqyqë. Kështë edhe interes, sepse edhe nevoja të shtyrën nga i herë, dhe unë kështë e kata kalemaj, gruja përnën të një cigare, me rogë shumë tullet. Andreja ka realizuar shumë objekte artistike, dherin ekspozita në rangë më parë por ka zotëruar dhe hile profesionale. Pasi i si sikur se të regonej, për zilë të fije ka është e elbi të egrë, më rezistent dhe më estetik se lojt e tjere të kashtëve. Me thonë drejtën, ka është të gjie e egrë, sepse për asuje sepse kjo i kanë ashtë i zhvillumë dhe i kanë njëjët shumë lartë. Nuk mund përdojsh kashtë gruni sepse i kanë njëjët e shkurtë në. Kurse kjo shkore gjatë shumë, edhe, edhe të gje, gje butë nuk ka një vetë. Kjo është shumë interesantë, në bimë Për dërime të gjithë e kërë, da më sove? Në vujë. E kishe pasion, edhe kërkoshe në gjithë do mënyrë, më rrështë më që që të gjeja si do të ponoje. Pra, unë nuk e kështë një punë, në nuk sigurojë bazën materiale. Këtë pasion Andreja vijon edhe sot e kësaj dite, ndërko që ka realizuar me kunja Shishebabi edhe kullën e fel, që të dy adhëroj të vetë. A i ka qenë titulluar tituluar mjeshtë në profesionin e tërnitorit, por ka qenë titulluar gjithashtu edhe mjeshtë në punimive artistike. Dë profesione që Andrej i ktheu në artë.